Çdo krijesë që në botë frymon, çdo gjallesë që ekzistojnë. Zëri i tyre ishte i pari që doli bashkë me diellin e mëngjesit në ditën e Fitër Bajramit në xhamin Haxhi Ibrahim Devolli në Pej. Edhe nata kur mulon. Njëri ndër ritet e para që zbatohen në këtë fest nga besimtarët musliman janë këngët fetare të cilat këndohen nga djem, që të njëjtën ishin vëllëzërit Prizrenas, Deniz Alajbek e Mendu Alajbek. Ka kohë që këta të dy këndojnë ilahi, për cilat thonë se kanë dhunti, për këtë thonë se nuk kanë nevojë për shkollim. Është dhunti ndaj dhunti nga Allah, e falenderojmë Allahun që na ka dhënë këtë dhunti. Edhe ne kemi pas qef që me bë diçka që është i kënaqur Allahu me ne. Vëllezërit Alajbek tregojnë se feja e tyre lejon vetëm interpretimin e këtyre këngëve, të cilat këndohen pa asnjë instrument, në arabisht e shqip. Preferumja ime është mi kushtu pejgamberit alayhis salam ilahi. Salatullah. Mendoj ka një preferencë tjetër. Është ilahia për nënën e tyre, e cila i rriti e vetme, pa bashkëshortin. Ty t'kam nën edhe bab, dashurin e dyve ma fal. Por Alajbegët s'këndojnë vetëm me këto tekste, ka dhe të tjera. Na marim pjesë edhe në përdarsma islame bashkë me vlau, i përzgjedhim edhe ato ilahi, ka për martesë, për syneti. Të dy u zëtuan se derisa të jenë gjallë, do të këndojnë ilahi ku do të qëftohen, edhe në dasma islame. Sidomos për dasma, e kemi një tarifë, caktuar.